Mungesa investimeve në fshatin Bleran ka bërë që banorët të përballen me shumë probleme sociale dhe ekonomike. Mungesa infrastrukturës rrugore, sipas tyre, është pengesa më e madhe për të lidhur me pjesën tjetër të qytetit dhe mundësitë për punësim. Na probleme kena për gjithçka ne këtu. As kena rrugë për shëvec jashtë. Fëmin do të me marë gryk me qu atje, ku kena me qu se shoferi nuk vje këtu heq. Edhe me lanë pa shkollë, pa kopsh duhet. Vjem e së mërë vetëm, do të me shku e tash e bore në spital. Më gjendje si jam si marë makinë, makinë, s'kena kur një që du në loaxe me thonë tash e po më qurën edhe me më qurën 90.000 lekë, së më qurën asë bje kosh. Po zë për shtirë, zikon për shtirë, me kam në uje, sa dalë për shpijet me kam në uje, dhe të pesëvejt, po që në pesëvejt. Aset makina, aset motor, asan, erdojnë gjinë, bon ton shaja, fëmija e bon shaja, trakat e re, dhe të shkolla, dhe të rruga, të makina, si shka tjo. Zgutë të marë shaferi, paguim ka 15.000 lekë në muajt me përgjimuaj edhe zvjet dhe shetu. Ndërko amortizimi rjetit elektrik është një problem tjetër i cili nuk ka njëhur as njëherë investim shprehen banorët. Pa nuk vinë, pa dhe narshën, vinë me shukëqyrë sa hatin e ikullit në pagu elekte, për shumë, për njëta, ja i shola, me përnu e gjan ju. Për drita të thonë, ta shëpore më ardhë, më shëve gjithë, s'kom me qeble as bukën teme, lekë s'kom dhonë për veti. Nuk s'kom ku me i marrë, veç se më kanë thonë që i në burë kësot e njesërë, njesërë, mas njesërë, për shdo ditë, më më shkoj në burë, këtë drita s'mon paguj. Ty la dronit, sa kam nuk të rejse, të rëtukë që ato. Bashkë i jasë vjen hisë kërë jasë, di rrugën marrë të. Disa herë banorët i kanë bërë apel institucioneve për gjithë se të rrisin investimet në këtë fshat, por kërkesat e tyre kanë rënë në vesh të shurdhër, duke rritur ndjenjën e zhgënjimit ndaj institucioneve për gjithë se në qytetin e Shkodrës.